A gjërimi na sjell dobi të shumta dhe të lloj-llojshme. Na sjell dobi shpirtërore, shoqërore, po edhe shëndetësore. Për dobive shpirtërore është se e edukon njeriu dhe e kalit atë që të bëj durim, të bëj sabër. E edukon atë që ta kontrolloj veten e tij. Dhe njeriu kur të mund ta kontrolloj veten e tij, ka arrit shumë. Dhe pa dyshim se kjo është rrugë që të qënë për në devotshmëri. Edhe subhanallah, në fund të ajetit, ku Allahu Azza wa Jalla po na obligon që të agjërojmë, në fund thot, la'allakum tattaqun, që të bëheni të devotshëm. Ndërsa prej dobive shoqërore është se njeri kur të agjëron ndjen uri, etje, dhe këtë zakonisht e kanë të përditshme fukarat dhe skamorët. Kur njeriu heton etjen dhe urin dhe dobësin dhe dhimbjet e uris, ai do të mendoj që t'ja shtrin dorën edhe ati skamorit për të ndihmuar dhe të pak të mendoj për të dhe të lutet që të del nga jo situatë e palakmushme. Ndërsa prej dobive shëndetësore është se pastrohen zorët, pushon stomaku, shkrihen dhjamët e teprume, humbet pesha e teprume, që është bërë një problem në vete në këtë kohë.